fillimisht ne jemi një grup i cili jemi përcaktuar për të bërë një, projekt në lëndë të hyrjen në Katolik, lëndë e cila ligjërohet nga profesori Valmi Hoxha. Jemi përcaktuar të marrim projektin Smart House. Projekti Smart House mbështet në kontrollimin e funksioneve të shtëpisë me anë të një smartphone-i, i cili fillimisht është mbështetur në platformën Android, i cili me anë të një Bluetooth-i mundson qasje në të gjitha funksionet brenda shtëpisë. Ky projekt ka zotur 12 javë, më dhënë nga posë një semestr kohë që ta përfundojmë dhe është përfunduar me sukses. Disa nga funksionet në cilat mund të kryhen në këtë platformë janë hapja dhe mbyllja e dyrëve të rrugorit, është hapja dhe mbyllja e dyrës së garazhës, është leshimi në funksionin e ashensorit të garazhës, është aktivizimi dhe ndalja e gjitha dritave mbrenda dhe jashtë shtëpisë, është aktivizimi dhe ndalja e klimës, klima është automatike, që përcakton momentin që ka lënë temperaturë 25 gradë Celsius, a do të ndryshohet dhe do të ndalet momentin që arrijet në 25 gradë, do të arrijë ftoja në cilën është përcaktuar. Kemi gjithashtu panelat solare, cilat mundësojnë një pjesë të furnizimit të shtëpisë me anë të rrezeve të diellit, është shadërvani, është sistemi i ujitjes, pumpat e ujit, e disa funksionet tjera që mund të kryen me në këtë platformë. Pajiset cilat i kemi përdur në këtë platformë janë kryesisht është pompa e ujit apo pompa e shadërvanit, janë panelat solare cilat i kemi përdur për burimet energjisë, është shirit i led apo ndryqimi shtëpisë cilë është bërë që tjetë sa më shumë efiqinë dhe kemi përdur në më tonë led shiritin dhe disa komponente tjera të cilat janë përdur në këtë platformë. Së fundi jemi paraqitur në konferencën ndërkombëtare të organizuar nga Gizi Gjerman, ku aty edhe jemi shpërbyer me vendin e dytë. Gjithashtu Smart House është prezentuar edhe në festivalin e Dokutekut, festival ky i cili pranon një audiencë të shtuar dhe gjithashtu Smart House është prezentuar këtu dhe ka marrë pjesë si projekt nga të rinjtë.